Mos më nxirni thinja dhe valyera, se e kam smura të bëja gjeshkën e flokëve. Po jo, jo, pse do t'i nxjerrim thinjat? Pastaj ti je gjithmonë me këto flokë të zinj, pak a shumë një model, pak fare mund kesh bërë ndryshime të lehta, po. Pa. Por gjithsesi ke qëndruar besnike stilit. Përpiqem me ditë të ri, e di mos ta bëj kështu si mask, po ti e mund. Po. Do të thon të përshtas. Ca gjëra i ruaj që nga kote vjetra, kur isha dhe unë një herë e re, në shekullin e kaluar. Përpiqem që t'jem me... Kështu ke qenë gjithmonë me flokë të zinj të shkurtër apo të gjatë? I kam patur të gjatë, dhe nga mosha 20 e sa vjeç, me që punonja me fmi, flokë të gjata, dhe atyre i preva, i bëra të shkurtra, dhe që atyre i mbarta kështu të shkurtra. Se në punë, e di, kemi punuar në kora të tjera, shumë të vështira, por vështirësia nuk është gjithmonë e keqe. E bukur shumë kjo. E ftuara e këtij podcast është aq grua interesante dhe autentike sa e ka nisur bisedën pa bërë un prezantimin. Të thërret, të merr me energjinë e saj dhe un them, gra si Lira Gjika duhet i klonojmë. Doktoresh Lira, ç'a të shkaktoi kjo dëshire ime fantashkencë? Kam të klonojmë Lirën. Jo, saç në shkencë përdoret dhe për mirë, edhe zgjat jetën, thonë, po tentojnë që... Po. Por edhe kur përsërit, pastaj, gjërat banalizohen. E di, çdo njeri është autentik. Dhe është produkt i kosti. Më shumë nuk di. Po e di që ne të tërë jemi produkt të kohëve kur kemi qënë. E më pëlqeu shumë kjo, njerëzit janë produkt të kohës të tyre. Kur e janë të dënuar të jetojnë në rrethanat, në kontekstin e kohës të tyre. Jo, ka dhe përshtatje, por jo kur ti bësh pastaj robi vetes tënde. E di, pastaj është imitimi. Imitimi është shumë i keq. Dhe një nga të metat që kemi ne në imitim, në edukim, është imitimi. Vjeshat për mëndër, çdo gjë të gatshme. Ndërsa jeta është krijim, siç është ardhja, një krijim, një unifikim. Prandaj jo rastësisht, se kush e ka bërë, ça thon Zoti, ça thon natyra, po e gjalla, jeta e ka bërë që... Doktoresh Lira, sot jeta. Jeta. Jeta është Zoti. Ne jemi produkt kohor. Edhe hymë dhe dalim në kohë. Hymë dhe dalim. Dërsa jeta vazhdonë. Jeta vazhdonë. Jeta është, jashtë kohë edhe kohë vetë, themun. E kam lecuk e tjere, nuk është se e thot një burë shumë i mençur. A i thot për Zotin, unë them për jetën. Kush është burë i mençur? Është një që ka jetuar në vitin 300 të erës. Të gjithë burat e mençur në ato vite kanë jetuar, ku janë tani? Ka dhe tani. Po bëj si feministe tani, po bëj shaka. Ka dhe tani, ka dhe tani. Gjithmonë ka, po jo gjithmonë jenë në kontakt, ose i takon me vones. Mirë është të takosh burin që do, apo burin e mençur? Të dy duar. Po si ti kombinosh? Se vlerësojnë njëri tjetrin. Edhe të ngushëllojnë. E bukur. Doktoresh Lira, ne themi koha më e bukur e njeriu të është fëmijëria. Pse është fëmijëria? Nuk e besoj. Dhe a është fëmijëria? Unë nuk e besoj. Oh. Unë nuk e besoj që është fëmijëria, sepse atë fëmija është dependent total. Vjen në një dependencë totale të të rriturve. Dhe kjo zgjat në kohë, në qofë se të rriturit nuk janë të përgjegjshëm, nuk din, kanë probleme të vetja e tyre dhe e shojnë fëmijën, si që e shojmë ne, që nuk merë vesh, që është i vogël, se ku di ky, e gënjejmë, e lem pa gjumë, e vëm këmë, se ka ko ky. Fëmija nuk ka ko, të gjithë ka, unë kam ko që jam e vjetër, për të mos thonë plakë. Por, nuk je, fëmija nuk vjetër, ka ka. As plak, jo, jo. Fëmija nuk ka ka. Do me thënë, çdo gjë ndodh, e di, është si themeli, kur ndërtohen themelet, që të bëhet që të mbaj sa më shumë. Çdo ndërtim, edhe ndërtim i jetës, ka nevoj për përgjegjësi, ka nevoj për atë qetësin, për durimin, gjë që na mungojnë në edukimin tonë. E, doktoresh Lira, tani më ndërmend dhe një moment të jetës time, në fakt, është ajo koha as fëmijë dhe as e rritur. Po.
Edhe me zi kam pritur të rritem, ishte një bezdi e madhe t'ishe fëmi. Po për fëmijërinë të gjyshërit kam nostalgji. Naturisht, se janë gjëra, shiko, gjërat e bukra gjithmonë kemi nostalgji. Kemi nostalgji për një film që kemi para atyre. Edhe gjërat që kanë ikur ndoshta. Po për një prall, duam ta rilexojmë, ëh. Po. Naturisht gjërat e mira janë të rëndësishme, e di nuk e humbin vlerën. Ka sa gjëra të mira, për shkak të hajnë çokoladë apo hajnë akullore, se unë këto jam shumë. Po mbaron, e kupton të kënaq ti ke atë se do vi do ha prap. Por kur merr një kështu marrëdhënie, qoftë nga libri apo qoftë nga njerëzit, ajo të rikthen, e di të fuqizon, të ndërton, nuk të lë të biesh, nuk të lë të rrezohesh, ose nuk e ndërtuar gjë. Nuk e kuptuar gjë, edhe i e pastaj kështu, si të fryera. Ma, po të merë koha. E, të shtyn koha pastaj, e shtym, si shtemi ne, si shto shte erdi djali një shoqes time, e kështë e ikur që një vjeç nga Greqia, nga Shqipëria në Greqi, edhe vjen këtu ta kon dajën, edhe i si e të këtë, daj, si e kjo shkretim me malë, kështu. Po. E, i qëta ja, mire, shtym. Edhe shkon të jo, ma se që ashtyn të daj. Se që ashtyn ata në Shqipëri. Nuk arin të ta kupton, të u deshko që ta kuptoj, që qa ishte të që ta ashtysh. Jo, kjo nuk është e drejtë, që njeri u, kur vjen një mosh, me ndonë që ne dalim nga shteti në pension, po jo nga jeta, jo nga vetja. Unë nuk e pranoj këtë që dal, do dal, a dite që do iki. Sa vjet që tani? 69 për një qikë. Për një qik për dy muaj. Shumë mirë, unë jam për pak ditë 24. Oh, kur kam qënë, unë 24. Kështu them unë tani me këto që janë 34 dhe 24. Po nuk kam frikë në fakt, nuk kam frikë nga koha që po ikën. Dhe mosha 20 vjeqë ke arritur një konsolidim të vetes, ke kapur një nocion të fjallës, vlerën e fjallës, matesh kur fletë, përpiqesh të zgjedhësh, ke mësuar të zgjedhësh. Kështu që mosha 40 është një mosh ka shumë vlera. Aty provohemi, jemi bërë apo s'jemi bërë? Që t'jemi sinqertë, unë kam filluar ta shijoj jetën kur jam afruar tek të 40-at. Je e vetëdijshme. Më përpara kam patur frikë kur dikush më thoshte që është 40 vjeç, thoja sa gjuna. E tani në fakt më duket koha shumë e mirë, ka të bëjë ndoshta me atë që the në fillim do të thëra, që ne mendojmë për fëmijët, po fëmijët janë dependent, janë të varur gjithmonë nga të tjerët dhe në një moment kur ti fillon, jo vetëm ke pavarësi, se nuk është vetëm pavarësia ekonomike apo pavarësia nga familja, edhe një pavarësi nga vetja, ti fillon edhe je më i sigurt dhe në frikrat e tua i ke pranuar disa gjëra, je pajtuar. Patjetër, kemi mësuar kufit. Shiko, të gjithë flitet shumë sot për lirinë. Liri, pa patur ca kufi, nuk ka, pa funësia vjen në përmjet kufive. Nuk mund të vi pa kufi. Dhe pikërisht, kur ke kufi të mirë, kur të orientojnë, pra se që të orientojnë drejt vetes, është gjëja më e mirë. Ti nuk, kur vjen në moshën 40 vjeç, ti kap këtë vedije për veten, për fjalën, për përgjegjësinë, për respektin ndaj vetes, për vlerat e vetes. Dhe në raport me tjetrin, nuk është më tjetri që të dikton, që ti të të menaxhoj nga ana emocionale dhe ti të humbësh respektin ndaj vetes apo vlerësimin apo të dali vetja nga duart. Se kur më hypin nervat mua thonë, s'di qa boj më, s'di qa them. Njeriu duhet di të thotë në çdo moment që të gjendet, mos gjendet gafil, që thon, mos gjendet papritur dhe ti dali vetja nga dora. A tregojnë nervat atë që jemi në të vërtetë? Për shembull, ka njerëz që janë brillant në nerva dhe thon atë që duhet, e kopsisin mirë mendimin. Pra, sfera e tyre ose inteligjenca emocionale është ndërtuar shumë mirë. Si ndihesh në këtë moshë, doktore Shlira? Kam kapur, them që është mosha që tjetri nuk më bën përshtypje. Tjetri që zgjedhun, po. Po, pra, po. Kur unë zgjedh, këtë dëgjoj. Tjetri si... huaj, po thua. Po. Anonimi. Po, kushdo. Kushdo. Po edhe me tim shoqë kur zihem, për shumë. Edhe ai bëhet tjetri. Edhe ai fillon së shironi kështu. Është me vjetër se unë. Ne kemi goxha diferent. Edhe i them, nuk të pyta. Sa vite keni bashkë me bashkë? 29 vjetë. Një jetë. Një jetë. Edhe pak keni 50 vjetorin. Vitin tjetër. Ku jeni njërë?
në spital. Unë isha studente, a ishte një mjek që lulzonte, ishte nga këto mjekët, kështu që... E ka një sharë mjekët? Pa tjetër. E ka. Unë për jetën time kam dashur mjek. Ashtu? Që nga doktori im pediatër, doktor Gjorgji Jorgoni, ka qenë një figurë. Edhe është pediatri im që më ndiqte. A është arsye që u bëre pediatre? Jo, na emruan. Në kohën time të emronin. Edhe mua më emruan pediatre, nuk e zgjodha. Çfarë do kishe zgjedhur po t'isha e lirë për të zgjedhur? Lira e lirë, ha? Po t'isha e lirë, me siguri nuk do kisha zgjedhur pediatrin, por se kur je nuk i shef atëhere, kur fillon mjekësin e fillon kështu që të bësh kirurgët, shpëtosh, jetë njerëzish, se çka ca. Mjekësia ta jep këtë, atë pushtetin bi jetën, si të thuash, që ti hynë dhe shpëton jetë. Ndërsa në pediatrin e emruan dhe them që nuk e di se si ju ka shkuar mendja që të emrojmë, por është tamam. Fati yt, edhe ajo që ke dashur ndosh. Jo, aty ku unë jap më të mirën. Tani koha ka treguar që ke dhënë më të mirën, a? Jeni ajo... pediatria më e famshme në vend. Jeni... jo, ka qenë. Po jo, jeni shumë e famshme për shkak të oratorisë, për shkak të sociologes të kjo. A? Keni qenë një doktoresh që nuk i ka qëndruar largë jetës publike dhe vlerësoj shumë këta. Shiko, pediatria kjo është, unë gjithmonë kam punuar në këshillimore fëmijësh, do të thënë mjekë këshillore që ndjek fëmijën dhe nënën. Ndihmon nënën të njohë fëmijën. Po. Dhe që nga viti 84 unë kam filluar punë në 80-ën dhe kam filluar si pediatre te lagjatet. Në Tiranë gjithmonë ke qenë. Në Tiranë. Kam lindur në Tiranë, jam martuar në Tiranë, kam punuar në Tiranë. Prindrit e tu çfarë kanë qenë? Mamaja ime dhe babai ka qenë, ka mbaruar fakultetin ekonomik dhe ndërsa mamaja shkollën pedagogjike, por me që filloi lufta ajo nuk e ndërpreu se dolën, ishin partizanë të dy, u përfshin, po, siç ishte, ishin të dy edhe po babai e vazhdoi, babai e kishte filluar në Itali, po si revolucionar që ishin, erdhën të tërë në Shqipëri. Po, ishte koha atëre, emocioni ma. Edhe kanë bërë gjërë më të mirë? Pa tjetër. Pavarësisht si degradoi situata, po, sigurisht, po. Ajo është tjetër gjë. Lufta për pushteti ka këto. Në të gjitha sistemet pushtet, me sa famë. Pushteti dije që është i varur me dhunën e me, me pjesën e errët. Si e shpjegon pediatria? Se fëmi kanë qënë dhe këta që bëhen të dhunë që në pushtete, bëhen të pangopur. Tregojnë që kanë plagë, tregojnë, shiko, që të bësh, ne kemi një gjë të lindur, që është temperamenti, dhe aty kemi dhe disa inteligencë, right? Edhe genet që trashgojmë, se në përgjithësi nuk e dim që a genet trashgojmë, nga prindrit, nga... Gjyshrit, se po ta marim geni, është vareza më e madhe që ekziston. Edhe ne lindim me këtë varezën, që pastaj kur vjen aty, të ashti kjo o bëhet në ndimon, ose në varos më keq. Pastaj është mjedisi, si ndërtoj marrëdhëniet me mjedisin, sa të mirë pritur jemi, çfarë dyshime, si na sillen. Mos haro që deri në vitet 70 në të shkollat e botës kërcisht të druri, ja? Për shumë në Gjermani, në Angli, ndësh... vetëm që ata i ndëshkonin me regula, po të bënje këto, dërsa ne si që kemi ngarkesat emocionale, kur jemi të gëzumë, a, mi mos e kalamo që a boni, kështu kam po dhe unë. Dërsa kur jemi të nëzeur, edhe pse fëmija bën një gjë të vogël, ne e rajmë dhe e rajmë keq. Unë kam parë shpesh raste të rënda që rrien fëmijët keq, të rriturit, prindrit, mamat, malkojnë, shajnë, rajnë, fyjnë, do me thënë, pa kontrol. Tek ne është, jemi peng i rrumujës tonë emocionale. Do me thënë, ne nuk besojmë të fjala. Ne mjafton të nxjerrim atë inatin, po ta vëshrenë të tërë flasim pa i dëgjuar njëri tjetrin. Flasim të tërë me një erë. Se e kemi kësa? Po kjo, pa edukar. Si jemi të dëgjuar? Si jemi të dëgjuar? Na kanë dëgjuar dhe nuk dëgjojmë. Dhe nuk dim të dëgjojmë, edhe kur duam të dëgjojmë. A mësohet kjo, doktoresh Lira? Po si e kanë bërë, pse e kanë? Ku mësohet? Mësohet, shiko, në qovë se nuk e bën familia, ama shkolla ka për detyrë të rrisi qytetarin.
Pra, ka një institucion që i fjalës, që është familia, pa. Se në fjalën e mësojmë familje. Patjetër. Emërtimet e çdo gjë. Edhe forcën e shembullit e shohim. Patjetër, nëna, babai, baza, po s'jem të sigurt në familje, as kërkund nuk do jemi të sigurt, ëh. Gjithmonë do arratisemi, do ikim. Varet pastaj nga fuqia. Pastaj është shkolla. Aty ne fillojmë të zhvillojmë mendjen. Pra, të mendojmë, pastaj të flasim, si të flasim, çfarë fjalësh të përdorin, si të dim. Shkolla e ka për detyrë që mirë e thek shumësimin. Kjo është e keqja kene, se ne vazhdojmë përmendësh, ndërsa kur i thua, mirë, ma thuaj në një formë tjetër. Këto që më the tani, ma thuaj në një formë tjetër. Pikërisht për të zgjedhur fjalët, për të gjetur fjalët, për të dalë të ajo që të fillosh të kuptosh që ti je fjala jote. O, sa bukur që e efekte. Po, për shumbull se më kujtove, ndërko që po flisje për sistemin edhe shkollën dhe rolin e sajtë, shoqëris, gjithë nga pak, kam vënëre edhe nga leximet e artikujve të ndryshëm, doktor Eshlira, që Skandinavët kanë një sistem e edukimi ndryshe dhe po t'i shohësh, kanë një qetësi, edhe kur i rastis, kur i qëllon me pushime, dhe kur i qëllon në avion, dhe kur i qëllon në një drek, se si janë? Prit, tash, nga dalë. Okay. E para, janë një vënd i ftohtë. Okay. Nuk kanë diell. Kështu janë edhe spanjollët, kështu janë edhe çaj jemi ju, ne jemi të furishëm. Këtu nuk është e keqja, ne s'kemi rregulla, edhe francezët po të shkosh, ti shosh, jugu i Francës kështu është i zhvillueshëm. Po edhe në Paris, se dhe në Paris kanë një qesh, ne se kanë. Por flasim për këto që kemi afër, grekët janë kështu, ne jemi kështu, spanjollët janë kështu. Gjithë këto pjesa e mesdheut është kështu. Dielli. Dielli. Ne kemi diell. Ama në ndryshim nga ne, ata marrin komanda. Ne nuk dim të marrin komanda, sepse ne sa i themi fëmijës pusho, pastaj e prekim. Ne nuk durojmë, më kupton, kjo është e meta jonë. Pra, ne në edukimin e fëmijës nuk kemi rregulla. Jemi rrëmuj. Të thash, e para ne fëmijën nuk e konsiderojmë, nuk e konsiderojmë njeri që na është, si thua, na është besuar nga Zoti, nga natyra, e di gjithse kush e vendon. Fëmija të është besuar nga jeta, nga Zoti, nga të duar, të është besuar dhe ti do nxjerrësh më të mirën se aty do shifesh sa i rritur je. Ne këto nuk i dim. Nuk na shkojnë në mend. E di kemi këto, po jo se e du shumë. Po kur e do shumë, pse rref? Pse e gënjen, pse e le pa gjumë, pse ushqen me zorë, pse nuk e lot luaj, pse e largon nga nëna, hyn gjyshet me vrull, pse, se gjitha këto është ta mësosh, ta edukosh. Pra, asnjëra ne nuk e di ku e ka vendin, dhe ne kemi këto, nuk e dim ku e ka, pse jemi anksios, pse jemi, o jemi pushtus, edhe kur pushtojmë, nuk dim ta pushtojmë. Me gjithë që tani, shqiptarët kudo që janë, vërtet nuk janë më ato si në vitet 90 që u etiketuam në format të ndryshme. Për kundra, zi janë nga komunitetet që vlerësohen. Pra, toka e mirë, kjo është e keqja. Ne gjithmonë kemi pësuar jashtë. Nuk arritëm njerë të bëjmë shkollën tonë. Jemi përpjekur të bëjmë shkollën tonë. Po gjithmonë ngelën, se kemi patur shkollë turke, greke, franceze, austriake, italiane, ruse. Shumë ndërhyrje, shumë dikime. Pra, kopjojmë. Ndërsa, shkolla, e ka thënë indjeri zoti Kol Gjumari, është produkt dhe nivel i vëndit. Pra, ti do marrësh, se është mardhënje, gjua është mardhënje, do marrësh nga dhe, po do e shosh, do e testosh të vëndi, jot. Edhe ta një po të aledzosh... strategjin kombëtare, të vjen keq, se shef pak gjëra të, për shumë nuk shef fjallën edukim si krye fjallë, po themi ne arsimi, dhe quajmë Ministri Arsimi, kur duhet ishte Ministri Edukimi, se Ministri Arsimi është element në edukim, ndërsa edukimi është ajo kush bëhet, dhe më thonë hymë që nga egzistenca dhe rrëthe personaliteti individual dhe kolektiv i një kombi. Edhe ne kemi të prekur pastaj çështjen e besimit. Nuk e kemi të organizuar, për shembull, gjithë veriu i Evropës pak a shumë është kalvinist. Edhe njihet kalvinizmi për forcën dhe për atë rregullin ndaj punës. Disiplinën, ajo ashpërsia, ne se ata e kanë. E ma, kur bën një gjë, e bën me përgjegjësi, përveç me përgjegjësi dhe shumë të vetëdijshëm. Tashtisht do bëjmë fëmijët, edhe merren, dhe merren e respektojnë, e din që është një jetë tjetër, e din që është një njeri tjetër, që është përgjegjësia e tyre.
Është mirë kështu? Po. Duhet kjo? Duhet. Po jo të heqim atë energjinë që se ne jemi popull me shumë energji. Po. Kemi dije. Duhet ta përshtasim. Ne kemi, ne na mungojnë, ne na duhen ca rregulla. E vërtet. Unë kam këtë si gazetare. Dhe jo si profesioniste fushës si që jeni ju, po më duket sikur prindërimi në Shqipëri ka kaluar në dy etapa. Ka qenë etapa e mosit, mos bëj, mos qaj, pse u rëzove, që është fëmiria ime dhe disa brendave poshtë meje. Po duket tashmë një prindërim tjetër, ka. Që ndihet edhe deri tek 20 vjeçarët, që është prindërimi i pos. Poja është për gjithçka, unë i ofroj fëmijës atë që nuk e pata vetë, Dhe këtu ka një dilemë. Jo, nuk është. Shiko, mosi dhe poja. Unë di them kështu që si e shoh unë, që është si frymarrja. Ne marrim frym dhe nxjerrim frym. Duhet edhe poja edhe joja. Biles amerikanët thonë sa më shumë jo. Nëse ata e kanë të studiuar. Ne nuk e dim se ne nuk jemi amerikanë, se në Amerikë të paktën dihet që puna është kryefjala. Po, puna dhe parat. Po, po puna, se dhe paraja është produkt. Po, puna, punon zemra, punon truri, punon stomaku, çdo gjë punon, dhe ata kanë në logjikën e tyre racionale kanë. Pra ti duhet punosh me veten me tjetrit. Mos rritqash, leva në një shtëpi, linda në një shtëpi, do si do, linda, çka, merr puno me veten. Tashi që je bëj veten tënde. Dhe në thelb ka kuptim. Se çdo gjë thash që Lizat punon, çdo gjë te ne punon. Ndërsa ne rrim, priti qik, se do pim kafen. Pra, në këtë logik duhet, dhe ti njëri s'ka pse të rritë qaj, po, si ka thënë Lao Tzuja, që thotë, sa qash nga erë, diz një drita, sa qash nga erësira. Me që më dole pak të Amerika, doktore Shlira, dhe është një debat shumë i madh në Amerikë tani, besoj e ke ndjekur çështjen e fëmijëve, edhe çështjen e gjinisë, pra që fëmijët duhet ta zgjedhin dhe të vendosin për gjininë e tyre. Njeri është qenie kulturore. Patjetër, po. Njeri u gjithmonë ka dashur të kaloj ylberin. Sot ka ardhur. Unë për këtë që të zgjedhin gjini, nuk e di, ne vim nga tjetri. Ne mësojmë fjalën nga tjetri. Mund të jem gabim, po unë kshu e gjykoj. Ne vim nga tjetri. Fjallën e mësojmë nga tjetri. Gjdo gjë e mësojmë nga tjetri. Emrin e vë tjetri. Atëre mos t'i vëmë dhe emrin. Se di. Mos t'i vëmë. Se emri është një përgjegjësi shumë e madhe dhe ka plot njerëz që kanë për depresion vetëm nga emri. Por, nuk është kjo. Pra, ne na thonë që, për shumë, edhe këtë që mua prindët, ne jemi prindët e tu. Unë nuk e dija, se unë nuk i... Kështu nga shiko, kanë thënë, dukemi që ju njajnë pak. Po mirë, dhe po të rinë 10 vjetë bashkë të njërës, që ku njajnë, ka dhe kështu teorisht. Po, disa gjëra i kemi marrë, se nga i kanë thënë. Unë ditë them këtë, si po. Besoj unë, unë mund t'jem, unë grua vjetër jam në fund fundit, po unë besoj që ne vim nga tjetri, a, me ko, se qëfar, sa i përgjeqëshëm ka qënë tjetri, ka menduar apo ka ndjerë, ka patur dëshirë që unë t'jem këshu, edhe më shimponuar. Ka. Njerëzit janë të lirë dhe mund t'i bëjnë këto zgjedhje, po të paktën pas 18 vjeç, kur t'jenë të rritur, fëmijët nuk e din. Mund të dukam dhe unë shumë shkolle vjetër, po më trëm pa kjo dhe kam parë shqetësim të prindrit. Me thënë drejtën... Të shqetëson? Jo, nuk më shqetëson, po kaminat imponimin. Shiko njeriu, se liria nuk është një gjë e lehtë. Them që të tërë e ndërrojmë, por shumë pak e arrin, si puna e dashurisë. Gjithë duan të bëjnë dashuri, po, kështu thot Lakani, jo se nuk ndodhë, thot, por ndodhë shumë pak. Ankohen shumë prindrit e sotëm, që adoleshentët e tyre, fëmijët e tyre, edhe 20 vjeçarët, nuk shprehin shumë dëshira. Për shembull, unë shoh edhe ti i shikon edhe nga e duke i vëzhguar, brezat. Dhe ti nuk i shikon më fëmijët me faqet e kuqe. Me faqet e kuqe. Ti i shikon fëmijët pak të ngrysur në iPad. E kam trajtuar edhe me ekspertët e tjerë që kam ftuar në këtë podcast, doktore Shlira. Nuk i shoh shumë fëmijët e qeshur. Ky është problem. Do të thon, inteligjenca artificiale është një hap i madh, e qiti njeriu në hapësirë, njeriu gato ka komandoi
raketën që shkoi në Hën, pastaj ajo që shkoi në Pluton, e që lëvizin, e kështu, është vërtet një arritje shumë e madhe. Bëhen operacione në tru, pa hapje të mëdha, bëhen në tru, domethënë, ka janë arritur. Të gjitha po ndodhin, por sa mirë. Por ama, po u përdor keq. Shkenca është në dispozicion të njeriu, jo njeriu në dispozicion të shkencës. Të bëj shkenca në ne si të doj. Pra, ajo masën, sensi masës dhe të pranosh atë që ti jesh ti. Këtë ne nuk, jo vetëm të ne, së është gjithandej problem. Ka fëmi në Japoni, në Angli, që nuk dalin. Ku do? Që nuk dalin më me vite, të ne akoma nuk ka yrë kjo. Që ne të kemi fëmi me vite që nuk dalin nga shpia, sepse janë online. Shpresa, ja. Ndërkohë, edhe një, të ne është një gjë shumë e keqe, që sa lind, unë kam parë fëmi dhe 20 ditë, dhe më të vegjër se 20 ditë, që i vëmë telefonin për para që mos qaj. Dhe është ajo që akuzohet që quhet autizmi virtual, që fëmija, do më thënë, emson fjallën jo më nga njeriu, se gjuha është produse, por nga sendi, nga të neqia, dhe E kjo është natyrisht që është problem. Dhe ndërkohë po ju bëhet fëmijët tamam si biberoni, dikur mbanin biberon, ato kapat në gojë, tash ti mbajnë celularët. Janë të varur, kanë marrë shumë informacion, e përdorin keq, kryesisht, sidomos këto TikTokrat se që janë, atje mund të marrin dhe gjërat mira, ku diun lojra e kështu, po ka dhe shumë banalitet. Dhe mësojnë Pra të rriturit, nuk do të shmangin, unë nuk jam që të shmange, të kesh frik nga sendi, por ama, i rriturit, duhet di, kur thot, thuet gjysëmore, gjysëmore. Atë që te pak më parë, liria ka nevoj për kufi, sepse ndryshe nuk e kupton. Dhe ai do që ai do bërtasi, është e vërtet, edhe mua kur me eq nga i gjy që më përqenë, them drejt që e mori ku e gjetën tani, por duke që një rritur, ti, dojnë, këshu dhe fëmijës, duhet mbushloje, këtë drejt, por të bëndon. Sociologët po flasin shumë, ekspertët, studimet, se një bot me shumë ofertë si kjo jona, pra ti mundesh, yes you can, të shte, tha Barack Obama dhe u bë president, po pastaj kjo është një tezë, një nocion i kohës tani, ku, i epokës ku po jetojmë. Kam lexuar dhe këtë verë një filozof Koran që e trajtonte me shumë interes të. Është mbi prodhimi, është super oferta. Po na mbytin sendet. Po na mbyt, e jo, po gjithçka, ti ke shumë palxhinse, ti ke shumë fustane, ti ke shumë marka, ti ke shumë gjëra në supermarket, dhe thoshte që e gjitha kjo, njerëzit nuk e kuptojnë, duket sikur po i plotësojnë, por kjo është një mbiprodhim që do t'i çojë në depresion. Po. Dhe ata nuk do t'jenë më kurioz, sepse ti shikon gjërat. Dhe kjo vret dëshirën, gjën më të rëndësishme motorin kryesor të njeriut. Prandaj duhet, për shembull njeriu me vërtet, duhet joja pra, nuk duhet vetëm po. Duhet jo se s'bën. Po, pra, kjo bëhet kjo s'bën. Si gjendet masa, kur gjendet ajo inteligjenca emocionale, kur thuhet jo dhe kur thuhet po. Siç e kanë gjetur në shumë vende të sidomos marrin vendet e veriut. E para në 7 gjys në gjum. Kështu që sporte dalin nga shkolla, po kështu është me që të paktën këto i kam se vajzat e mia që jetojnë në Londër, unë i shof të tërë prindrit atje, shok të shoqe dhe të mje, ato bëjnë 2-3 sporte. Ja dalin dhe me gjithë distancat, po i bëjnë dhe në shkollë në fakt. Në shkollë bëjnë dhe jashtë që t'ju mbushin, që kur shkojnë në shtëpi, do jetë një gjysë mosh, ose nuk do e lënë, dhe lajnë që në 8 gjysë t'jenë krevat. Si e me nipër i dëmbesat e tuar, nuk e dike nipër dhe mbesa? Dy nipër dhe një mbes. Ja, bravo, shumë mirë. Je pediatre, i zbaton të gjitha ato që shkruan, apo je gjyshe? Jo, nuk shkel. Nuk ndërhy për para prindërve, përpiqem të marr leje, gjithmonë mund t'i them një gjë, do më thënë, respektoj radhën. Jam gjyshja, nuk jam mami. Përpiqem që t'i zgjedh fjalët, kur sidomos me mbesë, me të tre nipat, dy nipat dhe mbesën, kam marrëdhënie të mira. Po the sidomos me mbesën i zgjedh fjalët. Po me mbesën e kam, se është mbeska, kam një lidhje. Edhe në base nga që vëzda ajo femër, edhe kur i them... Si që e dhe sa vjetë? Florenca është në 10 vjetë që gjysë. Një floriri vogël. Ashtu, floriri vogël. Edhe kur i them, do një gjithë, të thëtë una një gjo, kur më thotë pritani, nuk i them.
ose ka raste po nona ma thuaj të dëgjoj. Edhe përpiqem që dhe kur i bën një vërejtje ti them je në moshën që po mëson këto gjëra. Dhe ja, unë po ta them si e di unë. Ti tash ti edhe shpesh herë vjen më pyet. Nona si thuti. Shiko, shiko. Çfarë do doje ti për Florencën për shembull? E di, kështu është një vajzë shumë kurajoze, se është shkojnë në shkollë, shkojnë në shkollat mira, atje i nxitin, të flasin, ta thonë mendimin, kur i të, më pëlqen ajo, unë edhe te në kopshti përpiqem, më pëlqen kjo linja e sistemit britanik. Më pëlqen sepse janë edhe shumë amerikanët e kanë shumë e forcojnë shumë rrëfimin. Forcojnë, po jo, janë më të butë anglezët dhe ne kemi nevojë për atë butësi. Dhe për ato që japin, do me thënë, japin kohë fëmijës. Nuk janë këshu me një erë, tani. Se të thash unë? Po, jo, nuk e kam këtë. Dhe më përqen ajo, dhe jam përpjekur që dhe të kopshtin, pikërisht me fëmijët, që e di ta marrin dal nga dal gradualisht. Fëmija nuk ka mekanizma ta bëj një gjë tani. Edhe pse do doj me gjithë shpirt, për shumë të bëj qefin mamit, apo edhe ta shofi veten të Zotin që e bëri tani, nuk i ka, do qaj, do përplasi, do mërzitet, është normale, nuk është ndërtuar, ana sfera emocionale, do kone vetë, nuk di ti dalloj emocionet e veta, qarë është, qarë është kjo rrumuja që ka brënda. Dhe duhet dhe në kohë a fëmijës, do më thënë, nuk jam. Florenca e ka kohë, kështu që nuk patë ndonjë urinë veçantë. Jo, ka qënë kështu, se shmi fort, ka karakter të fort, po e mësoj që nona kur thotë, jo nuk gënjen. Diskutimi matë edhe kjo me gënjeshtrën, duhet të thuash gjithmonë të vërtetën fëmijëve. Po, ka disa të vërteta që ndoshta si janë gati fëmijët? E pëse si janë gati fëmijët? Jo, po kryesun, unë nuk e di. Fëmijët janë gjithmonë gati, ne nuk i dim fjalët. Se ne i tregojmë. Shiko, për shembull, ajo që mua më prekupon këtu, vazhdon rrugat na i mësoj, do me thënë, si kemi ardhur në jetë. Ne, aktin e krijimit të jetës, ne e lakojmë në mënyrat më të shëmtuara. Dhe na i mëson rruga, asë njëri nuk fletë, që sa e bukur është dynjerës, si lidhen, si shkojmë. Nuk është një marrëdhënie, është si shkohet në përmjet tjetrit e vetja. Ti çliron tërë këtë potencial që e ke brënda, si Chelsea, tjetri është Chelsea, që ti të nxjerrësh potencialin tënd. Dhe ne këtë e përgojojmë në mënyrën më të shëmtuar. Dhe nuk dëgjon një mësues ta trajtoj bukur, nuk edhe një poet kur e dëgjon prapë është ai ngërçi. E di, krijohet jeta. Po, ka shumë. Ne kemi ardhur të tërë në këtë botë nga ky akt seksual. Bëri seks mama ime me baba. Po. Po, po u deshë, nuk ishte rruga. Edhe pse kam shumë të vështirë ta mendoj këtë, nuk dua ta përfituroj. Ta përfituroj se është shumë e bukur. E di çfarë më kujtove tani dhe nuk e kam problem se m'pëlqen të jem siç duaj që të ftuar të jenë sinqert, transparent, thon gjëra kurajoze. Po. Të vërteta, se e vërteta po, jo, po është e bukur, po kështu kemi ardhur oti, nuk kemi ardhur kështu. Mami im krye mami në maternitet për shumë vite, mami gjithë jetën, edhe është mami më e mirë në botë, unë e dua shumë. Po patjetër. Është mama e ngurt, ka qenë ngurt, edhe më kujtohet. Nuk e din ta thon. Kur un 15 vjeç kalova nga fëmijë u bëra vajzë, erdhi cikli menstrual. Po. Ja thash mamit me një turp të madh. Dhe mami nuk më ngrohu, dhe të mendosh që jetonte. Nuk thotë. Jo, tha që qeshi pak, si me pak ironi, e tha, mos u mërzit, s'ka gjë, a thua se ishtë diçka për të mërzitur? E di, se ishe femër. Do më dëgjoj tani dhe do më marri erëzin, kur dëgjoj episodin, për gjyqë ja. Ti lira. Unë e kam, kam përtitur me të madhe, dhe kërë pa, ua, që më këndodhë, dhe mama ime, pusho, pusho, pusho. Po më kishë pregatitur gjyshja. Okay. Si ka qënë fëmiria jote? Them që ka qenë fëmijëri e mirë. Më kanë rrahur, më kanë sharr, po, më kanë mamaja, mamaja. Mamaja, po. Nëse, më ka kërkuar të falur. Kur fillova emisionet e para dhe ajo dëgjoi. Edhe kishte ardhur në Tiranë se ato vitet e fundit jetuan në Durrës me baban. Edhe më kishin dëgjuar mua dhe unë shkova t'i takoj, ishte afër televizionit. Dhe sa hapa, razile, unë hapi deri dhe më falë. E thashon, pa rjo ma, thashon, pasaj, me gjithë që një shpull nuk ta harroj. Po së është dhe faj tyre, është faj kohës të tyre. Ashtu ishte, shiko nuk rrifeshim vetëm në shetë, të thashe, është një kohë,
Mbas viteve 70, gjithandaj shifet ndryshimi, që edukimi fillon në fëmijëri. Ne nuk rritemi kur jemi të mdhej, ne rritemi kur jemi të vegjël. Si thot Ismail Kadare, në një libër e kam lexuar, disa gjëra që nuk i mëson fëmi, nuk i mëson më kur pastaj. Të ngelen kështu, e di, po nuk e përdor dot. Nuk është, do me thënë, shiko të ngelet këtu, jo bronda, nuk e brondëson dot. Lira, e dalon një njëri të rritur, në çfarë do moshe, nga syt, nga sjellja, ti kuptosh çfarë fëmijëri e ka patur? Po sjellja, fjalori, tregon që është rritur në një mjedis të ashpër. E gjen, mjedisi jo në përgjithsi është i ashpër, se jemi fyes ndaj fëmijëve. Ne i fyem fëmijët, s'ke turp. Ti thua është një fëmijë s'ke turp, kur ai fëmia kur bën një veprim, në fakt po pyet. Është e mirë, s'është e duhet ta bëj, kur duhet ta bëj. E di? Ai s'ka përvojë, po e bën dhe për herë. Po, dhe duhet është në përgjithësi fëmia pyet në këto. Dhe në vend që ti themi që shiko, ki kujdes, ky veprim nuk bëhet kudo, se në vendet caktuara ne për shembull nuk e bëjmë çiçin kudo. Kështu duhet thënë, ne nuk ham mbeturina, ne zgjedhim fjalët. Kjo është dhe kjo fillon gradualisht. Unë nuk e mbroj me këtë që do të them tani, absolutisht fyerjen dhe disa prapambetje që kanë qenë për shkak të mungesës informacioni dhe vazhdojnë të jenë në edukimin e fëmijëve dhe në trajtimin e njëri tjetrit, Por ama ajo është pulla mamit tënd, nuk është se ta ka penguar ty avenirin e jetës. Për shembull, dikush që dëgjon dhe thot, po mirë, edhe doktoresh Lira, dhe pse vajzë lindur dhe rritur në Tiranë, me një gjyshe që e ka para përgatitur për disa gjëra, ja ka dalë të bëhet një grua autentike, e lirë si emri vet, ti thot gjëra. Pra, sa na ndikojnë, ndoshta është dhe çështje karakteri, po do doja të ma elaboroje pak. Shiko si është, ne lindim, se e nisëm dhe pastaj se na merë. Se që këtu jemi dhe ne. Ne lindim me temperamentin, ne kemi disa gjëra të lindura, inteligjencën, ca janë për matematikë, ca janë në gjuhësi, ca ku diun në sporte, kanë për shumë zhvilluar atë përqendrimin, sy, dorë, këmbë, ka njeriu ka ca dhuntira, vjen me ca dhuntira. Pastaj mjedisi ku bie, ja zhvillon dhe më shumë, e pasuron, ja zhvillon ato që nuk i ka. Dhe i fuqizon akoma më shumë këto që s'ka. Ose ja vret. Ja. Po, ka ja plot, ne unë kam patur shok në shkollë që kanë qenë shumë më të mirë se unë, edhe kur vjen fundi nuk arritën të mbarojnë asë një shkollë, shoqë, shok. Për kushtet ku, në mjedisin ku kanë jetuar, ku janë gjendur. Natyrisht, pastaj ka dhe një vedie, nga njerë, thot një psikolog italian, punon në jug të Italisë, dhe thot, ne nuk janë ndrojmë dot familjen, por çdo njeri, thot, mund të bëhet si ajo ganxha, që ai duke rënë të kapet, kemi mos shkojmë më poshtë. E ka thënë aq mirë? Po. E mua kur e kam dëgjuar, për herë të parë, ka vite që e kam dëgjuar. Ka prekur? Po, jo, më ka justifikuar, se nga njerë dëshpërohesh, kur nuk e ndimon dot. Po ne i presim gjëra tani, nuk i do i shosh tani, do i shosh. Për shembull, e shpëton një njeri nga rjedha e jetës, se kur punon, unë kam patur fat dhe kam punuar jo në përburgje me minorenët, po të punosh me minorenët, duhet punosh të njofësh dhe ato për qark, qoftë ata që shërbejnë aty, që punojnë aty dhe qoftë që të burgosurit e tjerë. Dhe ti shef që shef njerëz shumë inteligent, shef njerëz shumë të zotë, po që për pa aftësi, do me thënë, për mungesën e inteligencës emocionale, si që quhet sot, pra të menagjoj emocionet e veta, gjendet në burg. A ne përcakton të ardhmen, fatin ton, karrierën ton, profesionale, por dhe një lloj destini personal, fëmijëria dhe familja? Pa tjetër, shiko, fëmijëria e mirë nuk të lënë në balt. Familja, shiko, është njohja, ne, do me thënë, kur ti lindë një familje të zhvilluar, detyrimisht në atë rrugë do ecësh. Naturisht ka fëmijë që nuk kanë lindur në fshat, për shembull, kur thot një, është një filozof italian që edhe Sokrati thot, atje në një fshat lindi, thot, po, bu Sokrati. Po, edhe Sofia Loren. Shiko, do me thënë, varet pasaj. Jeta ka dhe shanset e veta pasaj. Ka dhe shanset e veta, është e letë të përcaktojmë, të themi e ka fajnë kjo. Duhen disa gjëra për të bërë.
Por ama, dihet që një mjedis i kultivuar përgjithsi prodhon gjërat mira. Çfarë mendon për martesën, Lira Gjika? Unë kam dyshë në... Jo për tënden, se jo t'ja duke që është e sukseshme, apo nuk duke nga jashtë. Jo, se shiko, mendojme, kemi duruar njëri tjetërin. Po së është pak. Po, jo, kemi qënë, kemi respektuar kufit e njëri tjetëri, të pak. Dhe një gjithë mirë, i më shoj që ka një, që do dhe ato gjërat që nuk i pëlqejnë, kështu, të unë i do. Kjo ka qënë baza avantajë. I dashuruar për jetësisht, ai? Nuk e di, po, i do gjërat e mija, i do gjërat e, se unë kam plot. Dhe ai i pëlqejnë, dhe do më thërë nga një rirë, dhe më tisë një mundet që do thonjë. Ja një gjë nga ato që mendon ti që nuk i pëlqejnë, po prape do ai. Po ja se unë i them shumë, do me thënë ai nuk e pret që do e them dhe unë e them. Ja, është një marrëdhënie që i reziston kohës, natyrisht ka patur momente shumë të vështira, ka patur momente që... Si i ke kaluar krizat, Lira? Të dy jemi përpjekur, tolerojmë njëri tjetrin, edhe nuk isha kohë të merresha me divorcer e me kështu punësh. Se kisha, shiko, unë isha 40 vjeçë në 97. Po e ke menduar ndonjëherë? Vetëm një gjë që prishet mund të rregullohet. Patjetër, e kam menduar. Gjithmonë do ta vësh në provë një gjë. Kështu nuk edhe e shef, sidomos kur nxehesh ose kështu. Edhe unë i thosha, e disim vjen të hedh nga pinxheria dhe mos të pres poshtë. Paka shumë kështu i kështë e thëmë, duke dhe Michelle Obama Barakut. Që ta të hedhë nga pinxheria? Po, një gjë të tillë. A, nuk e di. Po martesa besoj dhe lidhjet mes një burri dhe një gruaje, njësoj janë kudo. Sidomos këto marrëdhëniet, pastaj ata janë njerëz, janë marrë me pushtetin, me politikën, ato janë tjera soj ato punë. Ne të dy kemi qenë mjek, kemi ndihmuar njëri tjetrin, është e vërtet. I ka qenë kur unë jam njerëz, ai mjek e afirmuar, natyrisht më ka ndihmuar. Po pastaj punën tjetër e kam bërë vetë. Do me thënë, e kuptova nga gjithë rëfimi ytë që shumë real, që nuk e keni shtyrë jetën. Ju nuk e keni shtyrë, për kundra zi. Jo, nuk them. Shiko, është kolaj. E di, unë që kur kam kapur këtë që të knaqesh me atë që ke, e di, të ruash, të zgjasësh jetën një gjëje. E më shdukur shumë interesante. E di, jam përpjekur, e di, së shkolaj, të hedhësh dhe gjesh një tjetër. Po të tërat njëti në fund, kanë. Nuk është fare e letë. Të gjitha njëti në fund, shu që, ja, letë, lodhe shkodrim, soca gjona të reja, që nuk të duen, do më thënë nuk të rino, nuk të rrisin cilësinë e jetës. Imi ti me janë dhe ato, përsëritje, do biesh në përsëritje gjithë sesinë një ditë. E lë përgjysëm, një gjë e lën përgjysëm, unë dherë mësot nuk kam lëndojnë gjë përgjysëm. Gjërat që i kam zgjedhur t'i bëj, i kam çuar deri në fund. Nëse Florenca do të pyeste nëna, Lira, çfarë është lumturia? Dhe kur do ta kuptoj unë që jam e lumtur? Është laf i madh. Po. E di, shef që mbasi mbaron një gjë që e ke dashur, je lodhur, je nxehur, ke dështuar. Edhe shef që ti vazhdon akoma, ke unë nuk e shof lumturin kështu, ke një fustan, ke një... Po, edhe ja del në jetë. Kjo është, në, që ja del, merë për si për, si thua shtar, si thonë, merë një projekt dhe e qonë deri në fund. Jo, nuk është thjesht një projekt, është më shumë. Është më shumë, është... Ditën që s'ja ke dal, fustani zbehet, nuk ka pikën e vlerës, nuk të hynë nëse. Ja, dhe... Ti është e lumtur, është ashosh vetë që je aktive. Nuk e humbur energjinë e jetës. Kjo është, nuk e humbur energjinë për të vazhduar. Çdo gjë që ne punon. Me që janë përpall një eksperte, një doktoreshe, edhe mund të marrë dhe në i këshil papara, konsult papara. Pa. Kur më shë mua, nga mënyra si dëgjoj dhe flasë, qëfar fëmije do kemë qënë? Edhe a jam kurioz. Po, e përte që. Kurioz. Në përgjithësi fëmijët janë kurioz, po disa nuk kanë kurajo, ta zhvillojnë kuriozitetin. Pra, ta realizosh kuriozitetin tënë, të gjesh gjuën, të gjesh... Shiko se kur realizon një gjë, ti shef që ke punu... në rath parë ke punuar me veten, ke kapur një dimension tjetër, është një shprehje e madhe, që unë e kam lexuar tek
ja rova emni, nëse e ka thënë... Thjeshtu a i shprejen. Heidegger i thotë, mundja shkon, po, e du shumë atë. Nga një nivelli caktuar në një nivel të avancuar. Edhe Hannah Arendt e donte shumë, apo? Po, i kanë qënë të dashë. Letrat e tyre tani. E Hannah Arendt pasaj është një grua që... Një grua me një kurajo të jashtë. Do ishte mirë të ishte klonuar. Po, e mënë qërë shumë. Njerëzit kanë nevoj për... është një grua që nuk bëri kompromis me asgjë, që nuk e duan as të vetët, as... Po, është grua shumë e madhe. Nëse i qëndron besnik vetes, nuk të duan as të tut, as të huajt. Ajo ishte kurajoze madhe. Ishte trime, ishte grua trime shumë. Është vërtet një grua që nuk ju trombë kërcënimeve të burave dhe... Shiko, ajo është kërcënuar dhe nga shteti. Po. Shteti vetë. Po, shteti vetë, e di. E kam ndjekur pak, Hannah Arendt, vitet e fundit, në fakt. Me pjekurin, me të 40-at. Po, ta shtjesh i jonë, Hannah Arendt, ta është vërtet, kruaj madhe. Dhe ka thënë gjëra, ka ditur të bëjë... Shiko, po, sa që është marrë me filozofi e këshu, do me thënë, i qëndroj largë politikës, që e mënqur. Po pra po, kështu i qëndrojnë të gjithë të mënqurit largë politikës, dhe pasaj politika ca të mënqur që i ka i nxjerr vetë jashtë e ka me rak vetë ato punë se nuk i duhen, por ne varemi në fund nga politika. E është e keqe do mos dosë shumë. E keqe. Kështu thot një miku im. Politika bën të mundshme, një të pa mundurën. I dalon fëmijët e rritur keqë të politikës në Shqipëri? Pa tjetër, janë vulgar. Ka fëmijë të mirë. Po në përgjësi, anë vulgar, me prepotencën, ose të nënshtruar, të ndrojtur. Dhe nuk i shpëton asë kush, asë një pushtet nuk e përmbush atë që ka munguar në fëmiri. Shiko, pushteti nuk të ndimon, shiko, po është dhe jeta banale që bëjnë. Shiko, nuk është, kam njohur fëmijët, njerëzve me pushtet, dhe janë njerëz të thjeshtë. Që kanë qënë në pushtete, që kanë qënë, dhe i kam suar, kanë ngellur një loj njërës të thjeshtë. Kur shef tani ishe, nuk e di, në base kanë hyrë dhe, është dhe koa, e pasur në sende, po e varëfër në cilësi jetë. E di, e bleja, mbushi, dhe me fëmijët, një lodër që të marri kuptim, që tjetë lodër, duhet luhe, të përdore, të hynë lojë. Po nuk hyri në lojë një lodër, këthet në një sendë, se është karigë, se është e neqesë, është një sojë, është kukullë, është nuk hynë, duhet hynë në lojë që të bëhet lodër. Një nga gjërat që unë shofë, do me thënë, ju blenë, na blenë, dhe aje edhe për 24 orë, kjo është i vrasës të mësuarën, se i mbyllgojën, i jep një gjë dhe aje pas aje lë, dhe thoni shumë, nëna shumë gjyshe, sidomos gjyshet, se gjyshet janë hynë, duke u ikur mosha, duke ndonjur me një fëmijë të vogël, të qlirohet ca energji, fëmijës se shkëmbet energji, e thonë, ka gjitha ato lodra, po sido. Fëmija 24 ore ka kënaqësinë për një gjë të re. Kaq, do një tjetër. Është me studim, 24 ore? 24 ore, ajo është tjetër lodra që a i zgjedhë, ajo e dija i kur do e eqi, kur të ndojë. Lodra aqë 24 orë, prandaj nuk duhet, biles ka patur vënde edhe Franca dhe këto që i mernin me qëra që mos t'i kishin tërkohën në shpi. Ide e mirë. Po, bënin këshu, shkonin, jepni një a dy, shu e mernin dhe e rikthenin. E disi bibliotekat, po këshu, për lodrat që t'mos ishin stoqen. Bibliotek lodra, shumë e bukur që ka qënë, nuk e dija. Këshu që, ku ka këshu grumbullim, pasaj e plura, dhe më thënë të bezdisin. Edhe fëmija nuk është, se fëmija ka nevoj për një gjë që t'i nga cmoj fantazin. Pra ndaj në përkopshtet, nuk futen kështu gjëra fikse, ose po e vure një gjë, për shumë, do t'i mësosh një gjë, do bësh për shumë për librin, do t'a ndrosh, do t'i agjesh në një mënyrë tjetër, do t'a vizatojnë, për shumë, do t'a eqësht i vesh të reja. Fëmija do vazhdimisht informacion të ri, për të njëjtë një gjë, Qëfar është një gjë që të pëlqen veçanërisht shumë në këtë kohë që pojetojmë? Se ne ndo njëherë jemi natyra kritike, njëri ju prej natyre është i tilë, kudo. Po të flasim pak për një gjë që vërtet të thua, sa mirë që jam, që i përkas kësaj kohë? Po, shiko, unë vi nga një kohë kur më mungon të libri. Kisha libra, po përshon libra profesional kisha pak. Ishin librat në Shqipë dhe
më kujtohet gjeta, shkova, kisha ca miq në bibliotekë kombëtare dhe më nxorën një libër. Edhe më thanë ato lira, thanë, ky libri, do të thonë 4 ditë maksimumi se duhet. Tash 4 ditë harroje I dashun, po. Nëse gjeta për fatin tim një njerim që punonte në këto zyrat e e komitetit qendror, kishte fëmijën smurë prurit e unë dhe I thash ma do ta bëj tha se nëse ai mendoi që I shpëtova fëmin, por nuk shpëtoi se erdhën në kohë, u bën gjërat si duhet, nëse. Edhe ja ma fotokopjon këtë libër. E ke merak mos t'i atribosh vetes vlerat e? Jo, është bashkëpunim. Jo, është bashkëpunim. Okej, mirë. Unë besoj që është bashkëpunim. Patjetër, patjetër. Besuan te unë. Edhe unë nuk përpoqa, po të gjithë bashkë, besoj, shiko është bashkëpunim, nuk është vetëm një që, unë nuk besoj që një gjë ndodh për një shkak. Dhe ai ma fotokopioi dhe unë e ruajta dhe ai ishte një libër që më tregoi një gjë shumë të madhe, është një person që dhe ai ka punuar po kështu gati si unë në këshillimore fëmijësh po në Amerikë, amerikanët e kanë gjë të madh, Benjamin Spock, ka që në grupin e një shkencëtari tjetër, psikologut, ma René Spitz, që u filmua gjithë viti parë jetës. Për erë të parë në historinë e njeriut u filmua. Edhe ky libri, do me thënë, ky René, Benjamin Spock, bërë një libër si të rrisim, si të edukojmë, si të abëjmë një fëmi. Edhe a I shkrujtit e ky libri, kishtë shkruajtur që fëmija thot, kur jep një shpull, thot, nuk vdes njeri, thot. Po I rriturit jeni sigur që vdes, për para syve të fëmijës. Pra nuk beson të I rriturit. Pa. I rritur që të godet, nuk mund të besosh. Nuk mund të besosh. Natyrisht njeriu, në qovë se ndodh, edhe kur ndodh, thot, edhe kur ndodh, thot, që coni dhe të paktën kërkoni të falu. Të paktën përdoreni për mirë, që të gjithë dështojmë në jetë, të gjithë kemi momente që nuk e menaxhojmë veten. Mund të na ndodhë dhe të paktën përdoreni për mirë. Këto kanë qenë, aty ka shumë gjëra, është një libër goxha I rëndësishëm, unë e kisha kështu si e dinin të se ishim aq të varfër, ishim aq të varfër me një e mora ca kohë nat, sepse ai fliste për gjëra kështu ku ne ishte kohë 88, 89, në vjeta varfërie e madhe. E thash që drejsh me gjithë këto thash. Thash un ky çfarë flet ky thash ku jemi ne. Dhe vërtet do të thonë gjetja e librave ka qenë shumë e vështirë. Gjatë kësaj bisede kur ke marrë shembuj shumë psikolog apo edhe nga rastet e ngjarjet jetës tënde apo çdo opinion që ke nga eksperjenca përvoja e punës tuaj, doktoresh Lira, po mendoja që ja sa mirë që është kjo puna e informacionit. Dikush që e ndjek I merr të përmbledhura, një gjë që mund të ishte një roman, mund ta marri të përmbledhur një në një orë bisedë podcast. Natyrisht, podcast. Dhe më vjen mirë që të kanë dëgjuar sepse të duan shumë njerëzit të ndjekin nënat edhe gratë me një besim të verbër dhe ti e di që je një institucion për to. E di që të duan edhe nuk e di, ndjen ti këtë që je një Jo, e shoh që njerëz kudo që shkojnë gjej njerëz që je një celebrity. Nuk e di, po shoh që njerëzit më nderojnë, më pëlqen kjo që tash kur shkoj në një institucion kam nevojë vetë kur më dalin doktoresha Çardon në rrugë, më flasin të rinj, të reja. Më vjen mirë që më flasin edhe baballar, më marrin pyesin se goca ime si cilën, si bën. Çuni më vjen mirë. Kjo është punë dhe të them drejtën, më jep shumë ti jesh e dobishme, ti jesh e vlefshme për dikë, nuk është pak. Po, sepse e para ke guxuar për të thënë doktoresh Lira dhe gjëra që njerëzit I kishin, I mbanin në gjuhë, I mbanin brenda vetes tyre dhe nuk I ndanin dot. Dhe ti ke vrar pak turpin, ke vrar pak tabun. Po jam kam zgjedhur fjalët. Edhe ke zgjedhur përmes fjalës pa e tepruar, po ke qenë autentike. Shumë e rëndësishëm që ti jesh autentike dhe ti jesh pak kurajoz. Tani nuk kemi dot se Hannah Arendt, po s'kemi asë, s'kemi bërë. Okay. Për mund t'jemi kaqë. Për ta mbyllur bashkë, një pyetje finale. Çfarë I duhet më shumë njeriut në jetë? Po të regohu shumë e sinqertë, fat apo karakter? Shiko, unë besoj dhe ke fati dhe karakteri është që ndërtohet. Shiko, karakteri të them, ne lindim me temperamentin dhe karakteri është
si ai muri që na lejon të ndërtoj marrëdhënie apo jo me jashtë dhe brenda. Çfarë do fusim brenda dhe çfarë do nxjerrim jashtë. Si do ta përzjejm këtë gjë. Natyrisht është i rëndësishëm, po një karakter i fort nuk lejon të bëhet një personalitet i mirë. Pra, karakteri duhet të jetë mjedisi, duhet ndërtoj karaktere, që t'jenë elastike, që personaliteti këti njeriu, mos jetë pasaj të punoj me frikën. Një nga gjërat që unë kam patur të merë, unë kam pas shumë frikë, gjithmonë. Dhe, nga se? Gjithmonë, kam patur frikë, edhe kam frikë. Dhe ajo më ka bërë të zgjedh fjalën, nuk e di, por kam patur dhe këtë hyte njerëzit me energji, jam një grua me energji. Je shumë me energji. Po, kam. Edhe e ke të mirë, se sole këtu janë, përndar kudo. Faleminderit. Dhe faleminderit. Dhe kjo është, dhe, si të thash, ato gjën që përpiqen të bëjnë në kopër, që njerëzit mos kenë frikë. As mjet, as njerëzit që punojnë, janë afër me, mos kenë frikë nga unë. Një nga gjërat që kam urryer, dhe një nga gjërat që shoh te këta pushtetarë, që ajo në knaqësia që ndjenjë që provokojnë frikë. Këtë gjë e kam luftuar që sa kam filluar, do më kam luftuar që të mos bëjmë agresive, mos shaj, edhe kur i di gjërat që janë, nuk është problemi im, por tjetëri nuk duhet besoj. Duhet besosh dhe duhet besosh të fjala, jo të fjala kotje, të fjala që ti nxjerr nga shpirti, që tjetëri të mos jetë gjithçka. Vetja është gjithçka që kam, vetja ime. Dhe kjo vete nuk duhet prodhoj frikë për tjetrin. Tjetri mund bëj çfarë doj, po unë jo. Dhe jam përpjekur te ai kopshti im i vogël. Si quhet kopshti? Unë i kam vënë emrin e Mira Shivanait. Mira Shivanai është ministri i arsimit i viteve 33-37. Është i pari që hapi kopshtet në Shqipëri dhe ka bërë një reformë që akoma nuk e kemi arritur. Sikur ta zbatonim, nuk do ishte e keqe. Natyrisht, përshtatur kohës. Ku ndodhet kopshti? Kopshti im është... Unë do t'i bërë reklam kopshtit tënë, se e meriton. Një pediatri që ka bërë kopsht e kupton se këtu dalin kopshtet si kërpudhat pas shiut edhe... Unë kam 15 vjetë me këtë kopsht. Unë kam 15 vjetë me këtë kopsht, po shkopshti but. Jemi si Rosaku i vogël i shëmtuar. Nuk jemi të bukur, po jemi të mirë. Nuk të rëmbim kalamaj, për kundra zi japim ko. Edhe personeli që punon aty, do me thënë, kemi një mirë kuptim dhe rinë aty se e duan atë vënd. I ka bërë të jenë dhe ata më të butë me vetën dhe me fëmijët e tyre dhe me fëmijët e kopshtit. E nisë me kohën dhe tani me kohën që po i afrosh të 70-ave dhe thonë shumë që nga fëmijëria shkojnë drejt fëmijërisë, sa? Në atë moshën që vjen, që është fëmijëri. Ka një fëmijëri që do ta takojmë? Është ai fëmia që shiko, fëmia është brenda nesh, që jep gjithmonë energji, që gjeneron. Nuk e kam me plag, Jo, unë, fëmijëria ime, do të thënë, kam qenë në qendër të vëmendjes të familjes time dhe jam përpjekur që dhe njerëzit që punoj apo që janë afër t'i vënë qendër në vëmendjes, siç kam qenë unë në familjen time. Vendimet në jetë i marim ne me përvojën apo ndonjëherë i merr dhe fëmia brenda nesh? Të gjitha bashkë. Okay. Nuk më marim fund pyetjet për ty, sa bëhem gati që ta mbyll, dua një pyetje tjetër, sepse pastaj edhe ndjekësit, doktore Shlira, thonë, zgjati pak, nuk e kam iden sa ka zgjatur, po më duket pas ka zgjatur. E diti. Diku më shumë se njërë. Faleminderit shumë, doktore Shlira Gjika, unë e di që ke marrë pak nga koha e familjes tënde sot, se vajza ka ardhur nga Londra, edhe ne u takuam për këtë episod, po... Jo. Në jam e këshim darë që do vinim, edhe ardhja që e shpetës, ai po s'ka që, ka ko për gjitha. Ka për të gjitha ko kur ka dëshirë. Jo, dhe vajza, bilis kur i thash që këshu se duhet ike, o ik ma tha. Po është vajza jote, ndryshe s'do ishte vajza jote. Dhe është e vogla. A, e vogla. Faleminderit Lira Gjika, nuk do të bëjmë pyetje, do të takohemi në një episod tjetër. Po, me kënaqësi. Shumë faleminderit për ftesën. Do të përqafoj me shumë dëshirë. Shumë faleminderit. Edhe në emër të ndjekësve që ndoshta s'kan mundësi të takojnë, po të duan dhe të ndjekin. Shumë faleminderit. Rofsherda.